Sërish në studio së bashku, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Ju thash që do të takoheshim në këndin e të ftuarve. Edhe sot kam kënaqësinë të kem të ftuar. Jam e sigurt që edhe ju e doni shumë, ashtu sikur se jo vetëm formatet e emisioneve si ne, po edhe formatet e politikës, edhe aty ku ka qenë e pranishme duke përfaqësuar një krah të caktuar, po e them këtu, apo një kauzë të caktuar, me atë mënyrën e saj të komunikuarit, i zbut gjithmonë debatet dhe përcjell mesazhet e duara. Kënaqësi të kem në studio, Kleda Gjosha, mirë se erdhe. Të falenderoj shumë për ftesën, është kënaqësi. E vlerësoja shmase që ditën e ke nisur, madje mundi ja ndryshe nga përditshmëria, se thjesht ideja që do duhet të bësh gati për të qenë në një studio televizive tani ditën pak më herët apo me një impenjim pak më. E kam nisur ditën shumë ndryshe, sepse është bërë pak kohë që nuk kam qenë shumë prezente publikisht. Edhe patjetër që kisha edhe atë pjesën e nostalgjisë për të ardhur në një televizion dhe aq më tepër në një format si ky juaj që është shumë herë më rahat që mëse sa i debateve politike, se, është më relaksues. Ndaj dhe jam zgjuar me shumë knajsi për të ardhur këtu edhe realisht ju falenderoj për ftesën. Është vërtet knajsi. Do t'i thonit jo një ftese nga një emision politik? Të një debati politik, do t'i thoja jo, të një diskutimi mbi procesin e integrimit, ato teknik, ku realisht ka nevoj për pak ekspertizë, por edhe të hedhësh dritë të disa të vërtetat të proceset, besoj që aty nuk do të thoja jo. Kur ta kisha dhe unë të mundur kohën tine, pa tjetër. Si nisin përgjithsisht mëngjeset? Po mëngjesi është gjithmonë i vrullshëm për një mamë me dy fëmijë. Dhe besoj që e kuptojnë të gjithë ato që e dëgjojnë, nuk është se jam unë e vetmja. Orari është gjithmonë shumë i herët, sepse bëhemi gati për shkollë, për kopësht, unë i kam në dy mosha të ndryshme me 5 vite diferencë, kështu që janë edhe në dy institucionet të ndryshme, ndaj dhe duhet pa kohë, jo vetëm t'i bësh gati, por edhe t'i qojmë, ne i qojmë vetë edhe në shkollë, edhe në kopësht, bashkë me Ardianin të dy, edhe jemi gjithmonë shumë të angazhuar në mëngjes me ta. Pastaj patjetër që dita vazhdon edhe me punën tona, ku ne alokohemi tek ato zyrat tona të punët e përditshme, por mëngjesi me fëmijët është gjithmonë aty, është i bukur, sa do që është dhe pak i rëmujshëm edhe i zhurmshëm. Herë me vonesa, herë me trafik, herë me çfarë do vesh, herë me... Të gjitha bashkë. Dhe me qëse jemi këtu, nëse do të duhet e përshkruaj e Klejdën si mama, me pak fjali, apo e vështirë të përcaktosh vete në rolin? Unë kam ndryshuar shumë, besoj dhe shohë edhe të vetja, sepse në momentin që isha në politikë, më dukej sikur isha një mama part-time. Me një orar fare të shkurtër, ku shpesher ishia fëmijët ndoshta vetëm darkave, ose ndonjëherë herët në mëngjes, kishte ditë fatkesish kur ne kemi qënë në periudat e zgjedhjeve, që nuk ishia dhe fare për ditë të tëra, dhe mungesa ka qënë shumë e madhe. Por në këto momente, shumë e përkushtuar, ndaj tyre, por edhe i gëzohem kohës me ta shumë. Dhe shoh që janë rritur shumë, besoj që nga Luisi kam humbur pak kohë nga fëmijëria e tij, por e kam rikuperuar gjatë këtyre dy viteve të fundit, ndërsa me Gracin kam qenë aty, me vajzën time të vogël, që nuk është më e vogël fare, tashmë është 4 vjeç e gjysëm, po kam qenë aty që nga momenti i parë dhe e kam shijuar. E kam shijuar shumë. Shoh që ata arriten çdo ditë, kaloj një fëmijëri që është shumë ndryshe nga ajo jona, do ta quaja unë. Edhe janë kaq shumë të rritur, edhe në mënyrën e të menduarit, por edhe në pyetjet që bëjnë, edhe në atë sfidën që të vendosin ty përpara. Kështu që jo vetëm për mua, por besoj që për çdo nën kalon një sfidë shumë të madhe me fëmijët sot edhe me informacionin që ata kanë, edhe me atë para adoleshencën që e kalojnë shpeshherë dhe shumë para kohës se sa do duhet ta kalonin. Të paktën nga mosha jonë, do të niste diku 15-16 vjeç, tashmë ne ndeshemi me disa çështje që vinë realisht një moshë shumë të herët te fëmijët. Do me thënë si mama duhet jesh alert gjatë gjithë kohës që mund të përballesh me pyetje të çuditshme? Alert gjatë gjithë kohës, shpeshherë edhe e gjej veten pak edhe kontrolluese dhe nuk dua të jem e tillë, por në një moment të caktuar më duhet të jem patjetër, sidomos në përdorimin e rrjeteve sociale ose të ndonjë telefoni, shpeshherë ti shej që ka filluar të luhet një lojë, po në një moment dëgjon diçka tjetër dhe më duhet të shkoj dhe të kontrolloj nga pak.
nuk dua ta bëj aq të dukshme, sepse normal që me fëmijët shpeshherë duhet t'jesh e kujdesshme. Por ndonjëherë ti nuk e parandalon dot atë instinktin që të vjen së brendshmi, është vërtet. Në atë mënyrë që thon pak edhe veten, edhe pastaj thua vetes, po kam të drejtë se jam nana, duhet të di sa gjëra. Është vërtet, është vërtet. Po pak të deri në një farë moshe besoj që e keni atë të drejtë. Jemi duke i parë në këtë moment. Nuk e dija që të surprizosha me fotot. Janë shumë pak fotot të fëmijëve, një që janë të dy të përqafuar, ajo është ajo dashuria më e madhe. Unë kam mbajtur pak jo të fshet, sesa jeta ime private ka qenë gjithmonë e rezervuar edhe për shkak të faktit që duke qenë në politikë ti je gjithmonë në publik. Edhe mund të sulmosh edhe për gjëra që në fakt te familja ty të prekin, ndaj edhe un kam qenë gjithmonë e rezervuar, por edhe në karakter nuk është se kam diskutuar shumë për familjen. Edhe në një profesion tjetër nuk është se do bën ndonjë më ndryshe. Te pjesa e ndoshta nga pjesa e karakterit tim nuk do ta bëja ndryshe, por megjithatë politika të bën ty të jesh pak më koshiente ndaj këtij fakti. A mungon politika në përditshmëri? Ka momente që më mungon shumë, sepse në politik ti ke shumë adrenalin. Është ai 24 orëshin pandales. Në asnjë moment nuk e di çfarë të pret. Ti e nis ditën në një mënyrë, në një format të caktuar, me një agjend të caktuar dhe del jashtë agjendës në çdo moment, në çdo sekond. Ka shumë surpriza politika, po të mbam të involvuar gjithë kohës. Dhe pa tjetër që mua më mungon, më ka ndryshuar jeta, nuk diskutohet që është një jetë komplet ndryshe në këto momente, që edhe e shijoj. Edhe shijoj, sepse pran familjes është gjithmonë bukur. Absolutisht, jam bekimi më i madh. Kur po thonë pak më herët mungesën që e keni ndjerë tek djali i madh dhe rikuperimin që po bëhet tek zakonisht e fëmija i dytë korrigjojnë gabimet që janë vërtime. Nuk ta di çfarë gabime, sepse nuk ka qenë. Do t'ju tregoj një episod të shkurtër. Mbaruam zgjedhjet e vitit 2021, që ka qenë dhe angazhimi im i fundit politik. Dhe pas një kohë shumë të gjatë, unë kisha një vit në fushat e pandales, pandaluar as një sekund, dhe mund them që me javë të tëra, Luisin mund edhe mos të atakoja, sepse vija shumë vonë dhe i kja shumë herë në gjesë. Në gjumë e lije, në gjumë. Dhe në momentin ku mbaruan zgjedhjet, po shikoja që dhe numërimi nuk po shkonte ashtu si që dëshiroja unë dhe të gjithë ne që ishim të involvuar në këtë krah politik, dhe u largova dhe u ktheva në shtëpi. Doja të shkoja pran fëmijëve. Në atë moment ka qenë orët e para të mëngjesit, në fakt kur jam larguar dhe Luisi zgjohet, më shikon, më përqafon fort dhe tha: "Mami, çfarë ka ndodhur? Të kam pushuar nga puna?" Sepse ai nuk e konceptonte dot që unë isha aty në atë orë të ditës, pas një kohe shumë të gjatë. Prandaj them që sado që më mungon, është edhe bekim fakti që i kam të rezervuara shumë orë tashmë të ditës për familjen time dhe mendoj që ata e meritojnë. Absolutisht. Çfarë ka vlerë më shumë se sa ata? Asgjë. Asgjë tjetër. Shumë e vërtet. Mjafton ti shohësh kur flen gjumë apo kur thon mirëmëngjes dhe e kupton që kaq do një familje, një prindje. Ja shikon në foto edhe do gjithmonë ti jesh aty pranë. Ja mama anksioze që ku diun posesive, që të më rako... E ardhmja ndoshta të gjithëve na frikson, deri ku shkon me planet tek fëmijët? Ku diun shkolla e lartë, profesioni që do zgjedhë me raqet e... Jo, asnjëherë. Jo. Asnjëherë. Okay. Dhe nuk ishte të mendojnë për të ardhme deri në ato pikë sa zgjedhin profesionet e tyre në këto momente. Mendoj që shumë herët ata kanë shumë për të eksploruar, kanë shumë për të mësuar, për të zbuluar talentet e tyre gjatë viteve dhe nuk kanë pse. E vetmja gjë që nuk do doja të bënin ishte të ishin të angazhuar politikisht. Se? Sepse do t'i zgjidhja ndoshta një jetë pak më të qetë, pak më profesionale, ku ata të rriteshin në profesionet e tyre. Pastaj më tej, tutje pa tjetër që nëse do donin zgjidhnin politikën, mund të zgjidhnin, por është shumë e rëndësishme rritja profesionalisht, të qenurit dikush pa qënë pjesë e politikës. Pastaj nëse do të kontribosh, por mëtej është zgjedhja e tyre. Por kjo do të ishte një këshillë imja për ta gjithmonë edhe për çdo të ri në fakt, sepse është shumë e rëndësishme që të rritesh ti si njeri. Dhe më pas të japësh atë kontributin tënd për shoqërinë edhe për institucionet, për forcimin e institucioneve.
Por, a jam un ansioze? Jam pak. Kur ata luajn për shembull dhe un kam frikë se do të vriten, edhe filloj të lutem Luis, jo me kaq fort, më me kujdes, ose kur është e lojrat edhe them o po tani do bjeri. Domethënë e kam atë ankthin, është e pamundur që të shmangësh ankthin e nënës të mund në çdo moment. Ndonjëherë e shpreh më shumë se ç'duhet, ndonjëherë mundohem që ta frenoj veten time sepse them edhe ata nuk duhen frenuar në mënyrën se si luajnë edhe aq më tepër kur janë me shok, me shoqe që do edhe pak kujdes mënyra se si i drejtohesh sepse edhe ata fyen, lëndohen, nuk duan që ti ti komunikosh në një mënyrë të tillë para miqësisë së tyre. Da edhe ka momente që patjetër që frenoham shumë, por jo se nuk e kam ankthin brenda meje. Nuk gënjej dot, nuk mund ta gënjej as publikun i cili më dëgjon, sepse jam e bindur që çdo kush që ka provuar të jetë nën, nuk mund ta largoj ankthin brenda vetes. Është aty do të jetë gjithmonë. Në etapat të caktuara, për detajet të caktuara, po ne tashmë bashkjetojmë që kur janë bebe, se po flek ai shumë, se s'po flas. Unë tani e kam te loja, e kam te kur ata smuren her pas here që do duhet të rritë koka edhe kam ato ankthin çfarë do ndodhi, kur do shërohet. Ti gjithmonë fëmijën do ta shohësh mirë, por patjetër që në vitet që do të vinë, ankthi ndoshta do shtohet, sepse edhe situata do jenë më të vështira se ato që përshkruaj unë tani. Më pas do pyesësh a do vinë sonte në shtëpi? Patjetër, patjetër. Unë mbaj mend. A do njoftojnë ku janë? Nga adoleshenca ime për shembull apo kur kam qenë shumë e re, shumë vite përpara, mbaj mend që babi për shembull rinte pa gjumë, deri në orët e vona të darkës dhe madje i fliste dhe mami tim që çfarë bën me këtë vajzë, si mund ta lësh deri në këtë orë jashtë, domethënë dhe e kujtoj shpesh sepse e di që shumë shpejt do të vijë ai moment edhe për mua dhe për Arianin. Atë pastaj kthehen këto fjalë tipike të prindërve kur të bëhesh prind. Kur të bëhesh prind do ta kuptosh, është shumë e vërtetë. Që na kanë shoqëruar gjithë jetën dhe do ta modelojmë dhe ne sigurt e fëmijët tan. Është tipike. Klejta, nëse do ktheheshit pas në kohë, në kontributin që ju keni dhënë politik. Ku do të ndaloni si suksesin tuaj më të madh dhe çfarë do të bëni ndryshe? Se nuk dua të quaj, ku do të zhgënjim apo një moment që nuk ka funksionuar. Do të ndaloja te statusi i vendit kandidat në vitin 2014. Unë mendoj që ajo ka qenë një pikë shumë e lartë e karrierës time. Kuptohet që nuk është vetëm personale, sepse unë kam punuar në një ekip. Kam pasur një ministri të tërë që kam mbështetur vizionin, por edhe ato shtysën që unë doja të jepja që patjetër Shqipëria të merrte statusin e vendit kandidat në qershor të vitit 2014, ka qenë një punë e jashtëzakonshme, sepse nuk është e lehtë të koordinoje 72 institucione në Shqipëri për të përmbushur kushtet dhe më pas për të dorëzuar të gjitha ato dokumenta me faqe të tëra që do duhet ishin punuar shumë mirë dhe në gjuhën europiane, në mënyrë që vendet anëtare ta konsideronin Shqipërinë si një vend që meritonte të kishte statusin për të qenë anëtare me drejta të plota në Bashkimin Evropian. Dhe të bindje disa nga vendet shumë skeptike dhe shumë problematike, do të thoja, siç ishte Franca, Gjermania në atë kohë, apo dhe Mbretëria e Bashkuar, sepse mos harojmë që Anglia ka qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Ishte një sfidë e jashtëzakonshme dhe mua më është dashur të udhtoj disa herë me shumë dokumenta me vete, në disa takime zyrtare, jo vetëm për t'i bindur ata, por për t'reguar seriozitetin në atë kohë të vendit që unë përfaqësoja. Edhe ka qenë sfidë e madhe, por edhe nder i jashtëzakonshëm. Edhe nuk e harroj asnjëherë. Ka qenë një nga periudhat ndoshta më të vështira, po dhe më të bukura në jetë. Ndërsa ajo që do të bëni të ndryshën se do të ktheheshit pas në kohë, sërish në pjesën profesionale? Nuk e di a do të bëja diçka ndryshe, sepse unë gjithçka në çdo moment e kam bërë me zemër. Domethënë për te pjesës profesionale që kam qenë e përkushtuar gjatë gjithë kohës në punën time, e kam bërë me zemër dhe kam besuar tek ajo që kam bërë. Kështu që nuk e di a do kishte një moment në karrierën time që do thoja, shiko këtë do ta kisha bërë ndryshe. Edhe pse unë sot nuk jam pjesë e politikës, reflektoj,
shoh gjithë kohën time që kam kaluar në politikë, sa shumë kohë kam shpenzuar dhe çfarë kam dhënë politikës apo dhe çka kam marrë nga ajo. Nuk e di nëse do thoja që do bëja ndryshe, nuk jam pishmam për faktin që kam qenë një figurë politike dhe mendoj që politika nuk duhet të jetë një mjet që do duhet të gjuhet me gurë gjithë gjithkohës. Mm-hmm. Është një mjet që do duhet bëj mirë për njerëzit. Dhe kur ti e bën punën mirë dhe i përkushtohesh, mendoj që i shërben qytetarve dhe i shërben vendit tënd. Me drejtë. Megjithatë ne jemi një shoqëri që konsumojmë shumë politik, pra shqiptarët shohin lajme gjatë gjithë ditës dhe vdesin edhe për debatet ku në fokus është politika dhe nga ana tjetër edhe sulmojmë shumë shpejt. Pra le themi është janë të dyja me shumicë kur merr përsipër të angazhohesh politikisht. Kam përshtypjen që një ndër pyetjet më zakonte ajo që ju bëjnë qoftë njerëz të thjeshtë është kur do kthehesh në politikë. Nuk e di, momentalisht nuk e mendoj rikthimin tim në politik. Pavarësisht se në çdo daljen time publike, patjetër që unë atashohem me politikën dhe as nuk e mendoj që të jetë ndryshe, sepse patjetër që unë kam kaluar dhe kam konsumuar shumë vite në politik. Por nuk e mendoj në këto momente, do doja të shikoja një politik ndryshe. Në vendin tim, një politik që është më afër qytetarëve, që komunikon në mënyrë të drejtë për drejtë për problemet e tyre, që jep zgjidhje çështjeve që ka nevojë për të zgjidhur dhe që vendos në plan të parë disa prioritete kombëtare që për mua janë të pazëvendësueshme. Pra nuk mund të konsumosh politik personale 24 orë të ditës, sepse ajo bëhet e lodhshme për njerëzit. Dhe mendoj që konsumimi politikës personale ka bërë që shumë njerëz me vlera në këtë vend të largohen. Rinia të largohet. Është fatkeqësi shumë e madhe kur unë dëgjoj djalin tim që është vetëm 9 vjeç sot. Të thot, mami unë dhe pak vite sepse bashkë me shokët e mi do largohen për studuar jashtë. Ne e kemi bërë ato vite, unë jam larguar vetë, kur kam qënë 16 vjeç, por ka qënë tjetër ko. Dhe nuk e mendoja dot që sot në 2023-in ne të kemi disa breza që janë shumë të vegjël dhe gjëja parë që të thot, është do largohem. Pra është kjo është e dhimshme. Dhe mendoj që politika ka pasur një rol shumë të rëndësishëm pikërisht te formësimi i këtij mentaliteti te qytetarët. Sidomos ke qytetarët e së ardhmes, që është brez i ri dhe është mua më vjen shumë keq. Kemi kaluar festat e nëntorit. Ti jep një ndjesi të veçantë? E kam atë ndjesin, patjetër është një dëgjoj kur jeton këtu. Më bëri përshtypje se vendi im, vendin tim, po, e përmendë gjatë gjithë kohës dhe nuk është se ndodhë shpesh të shprehet si fjali. Është një dashuri që nuk largohet asnjëherë. Dhe më thënë, unë kam jetuar jashtë dhe mali për vendin është shumë e madhë. Mali për njerëzit këtu ka qënë gjithmonë shumë e madhë. Por edhe kur jeton këtu dhe shikon që shumë gjëra nuk shkojnë, është keqardhje shumë e madhe. Më pas dhe ti do të kontribosh, por shpeshherë nuk e gjen mundësinë, hapësirën ose ndoshta kërkon një grup shumë të madh njerëzish për të ndryshuar gjërat. Kështu që unë në këto festa kam qëndruar këtu, nuk jam larguar. Kam qenë në Tiranë ndër të paktën me fëmijët. I kam shijuar patjetër me fëmijët dhe kam parë dhe gëzimin e tyre se janë veshur kuqezi, Gresi për shkakun ka filluar të këndoj të gjitha këngët në Shqip. Edhe më vjen keq sepse shpeshherë them që ata mësojnë shumë këngë shqiptare, por në radh të parë do duhet mësojnë himnin e flamurit. Edhe e kam me shumë rakë të pjesën, domethënë që pse mësojnë çdo gjë tjetër, por himnin ti e lë për në fund, ndërkohë që ajo duhet të ishte e para. Pastaj himni merret i lirëqen që dihet ndoshta, është alfabeti. Po, është vërtet, jo, sepse te një fëmijë 4 vjeç e gjysmë do duhet ta mësosh, nuk mundesh edhe nuk himnin ti nuk e dëgjon shpesh, dëgjon shumë këngët e tjera që janë popullore, për median edhe. Por himnin ti nuk e dëgjon shpesh dhe është një mungesë që e shoh te fëmijët, por që festat i kam kaluar këtu dhe kam qenë
fare thjesht, sepse ata kanë qenë pushim, dhe jam marrë një pjesë të ditës shumë edhe me fëmijët. Kam shijuar edhe pjesën e herbasere duhet. Jemi në 2 minutën e fundit, po unë kam një pyetje kurioze. A mbeten marrëdhënie shoqërore kur del jashtë nga politika me ish kolegët? Apo kur mbyllet ajo derë, gjërat mbarojnë aty? Unë kam marrëdhënie shoqërore dhe shumë të mirë me të gjithë ish kolegët e mi. Edhe kjo është fat shumë i madh. Sepse në jetë njeriu është e rëndësishme të ndërtojë marrëdhënie të mira, dhe jo vetëm marrëdhënie të cilat kanë lidhje me punën, por edhe me anën personale, sepse është e rëndësishme që ti të kesh miq të mirë në jetë. Dhe unë i kam miq shumë të mirë në të gjitha krahët politik, fatmirësisht. Nuk e di nëse ka ndikuar sjellja ime e butë politike, që disa do ta quanin të butë, unë nuk e quaj ashtu, sepse parimet e mia kanë qenë gjithmonë aty, pavarësisht se mund të ishin të kundërta me dikë tjetër. Mënyra e shprehurit, nuk kam bërë kur luftë personale dhe besoj që kjo ka qenë dhe pika ime më e fortë në politikë. Kënaqësi shumë të kisha në studio. Kënaqësi shumë edhe për mua dhe ju uroj një ditë të mbarë. Gjithashtu, faleminderit shumë. Ndahemi në një hapësirë publicitare, do të kthehemi prapë sepse kemi edhe një pjesë të fundit, ndaj mos u largoni.